Porque jo në dona jam këtu në ora 4 me një ndërpronart e në ora 4, po për herë të parë për mua edhe ka pëlqyer shumë. Duhet me të talivdu pak. Do e pak se kem nevojë për reklam. Okej, me mua është një ndërpronart, mund të prezantojnë. Unë jam Shaban Kongjeli, njeri prej pronartë të diskitokis të rinora 4, për ndryshe zbashku këtë jemi edhe me Habibin edhe Flamurin. Për ndryshe në sakë, stasht mu ka dhora osti mu, që ndoshta unë t'i flasë disa fjallë për rinora 4. Okej, okay, më nësh, je lirë mi folë ato fjallë edhe na jena të gatë që me t'ngu. E qka me folë në tash për juve? E tash, që sa funksionon në rinora 4? Ufa, në rinora 4 funksionon që 12 vite, dhe më thënë tash është viti 13, edhe pëse që është një vend i mirë për një shqiptare këtu në Zvicër, edhe kemi punu mirë, kemi bo sanet mira, edhe kështë që është pëse edhe besoj që rinja shqiptare në ka vlerësu dhe në vlerëson. Këte kemi dëshmund është edhe sonte, me festivalin e Zika Company, dhe me thonë që në nëmbat për herë të parë në Rinora 4, edhe shpesoj se ka me dalë mirë, edhe shpesoj se edhe kandidatë që të kanë qenë sonë të këtë në Rinora 4, kanë me tregu edhe atje në Kosovë, ku do të matë edhe në finalin e madhe, të kjo, sepse edhe prej neve këtu, prej Zvistës, ka diçka mirë që bim atje, se nuk marrëm veç për atje, po edhe bim diçka atje. Për që të arsye dhe u mojt këtë festival këto dhe faleminderit shumë që keni qenë gatshëm me na prit këto. Po mendoj se Rinora 4 është një vend, një stage, një bynë shumë e mirë për talentëri edhe për gjithë ata që e promovojnë kongë të veta edhe gjithë ata treja cëllët kanë dëshirë që karierën e tyre ta vazhdojnë edhe më tej, do më thonë është një vend i mirë ku shpresoj se tash do tjetë edhe më mirë, do tjetë ndoshta edhe një prezentim maj mirë i tyne atje në finalin e madhe cila madhe në Gjilan, ose në Prishtina, në Kosova, ku madhe. Në Kosovë me rëndësie, në cilë vend halosëm. Në Kosovë halasë këni vendos, ku të vendos në Thirna, shpresoj se edhe na do të bëjmë të mundshme që me arë dhe me pa diçka të mirë atje të jo. Gjithë qysh. Okej, okay, apo më të regon, atë përqin të kongë konkuruse që kanë sot, cila të metë ashtu pak ma shumë zemër që të pëlqej ma shumë. A kështu se një shiku si thjesht i festivalit? Po, mendoj ishin gjitha kongë të mira, me si ju e këshi bu një klasifikim të kongëve, unë kam prit që kam me kongë edhe ma shumë, po ishin 12 cilat ishin, ato i këshi përgjedh jo, na besoj që gjitha kongë të ishin të mira, sene, gjitha ato që fitun, ato, shpërse se une nuk isha qeft, mase une nuk isha një uri, ose diçka ma tepër, më pëlqe edhe kongë ere janës, po ndoshta ajo nuk ishte në finale mirë, po ishte edhe në stranët e mirë dhe ato dy tjera cilat fitun, për mendimin tim ishin gjitha kongë të mira. A më me thonë në arsim se Rejana shkoj në finale? Se di unë ndoshta... Vetë se e kom shohë që tani njerës të pëmenojnë që e kom që me të njofshëm. Këto kësa jere me të njofshëm keni bu diskvalifikime. Këtë mujt ati, a më të ne, masi që edhe... Jo, arsia është që konga ka qenë ndëgjume edhe ma herët edhe ka pas videoklip. A, për, okej, mirë. Kjo është më rëndësi që jo, dhe me thonë jeni i përmbani ato regulave, kjo do të që vitin e arshëm njerës do të me ditë që me marë sa ma shumë pjesë, edhe me kunë sa ma shumë të parcelin pak, sepse këtu bonë vetëm ato senet cilat janë edhe cilat i kini dhu ato kushtet janë, kuptan. Qatë është edhe krejtë e sejmë. Mirë, besoj që në Ereona nuk i dhu. Arsye të fort kamë, klutë la. Kjo është më rëndësi. Atër une, ju kësha falim ndëru që keni zgjedhë Rinorën 4 për me mbajt këtë festivalin ndërkomtar cilë është për Evropë, Rinora 4, edhe shpresoj që vitin e arshëm do tjetë edhe më mirë, edhe shpresoj që finale do tjetë edhe më mirë, më e madhe dhe shumë më interesant. Okej, okay, apo na tregon ti paka shumë çfarë muzike pëlqejnë trit këto, pasi në Rinora 4 zakonisht vinë trit shqiptarë që janë. Çfarë muzike ju pëlqen këty në këto? Çfarë muzike lypin mi ulshu DJ ose me marë muzik live? Por në Rinora 4 ku të them, e them me plot përgjësi, që në Rinora 4 ndëgjuan shumë zhandrët muzikave. Pra ndaj është Rinora 4 e cila është, edhe është diçka e cila ju prezenton edhe ju afrën rinis shqiptarën Zvicër. Kur e them këtë, e them sepse në Rinora 4 nuk vinë vetëm shqiptarë, po vinë edhe të hujtë. E kom vrejtë natën e kalume këta. E po, pse vinë, po do me thonë vinë për arsye se këtu i gjenë gjitha zhanët e muzikës, duke fillu me prej hip-hop, R&B, house, shqip, pop, populore, gjitha këto. Pra ndaj gjdo
si thëm, 40 minuta muzika ndrohet, edhe njerës... Në ka muzikë për gjithë, për shien e gjithë. Për shien e gjithëve. Pra ndaj, për që ata edhe Rinora 4 është diçka e cila njerës të gjojnë vetë vetën, edhe gjdo nëse 20 minuta si pëlqen një muzika i mund kallën diçka tjetër, ndërsa 20 minuta tjetër vjen muzika ose gjysore muzika që i pëlqen atina. Pra ndaj, që ata është Rinora diçka është një mix, edhe një vend ku njerës të gjojnë vetën më smitë në Rinora 4. Ok, jeni tre pronar prej fillimit. Po, që është keni arrit deri në vitin e 13 që po bata shpërin ora 4 me të qëndru ashtë të bashkum se zakonisht më nëtë me pas probleme ose diçka tjetër një pronar më të rjek me i dikush tjetër. Po ju jeni atat njëjtë. Atat, na jena atat njëjtë. A jeni të familjes kështu jo, apo? Jo, nuk jena familjes, unë e jom prej komunës Lipjanit. Habibi është prej pjesës Prishtinës, da me thona njëna nga Lapi, Flamuri është prej Gjilanit. Oh, edhe i Gjilanit, super. Edhe do me thonë, po neve nga ka bashku puna, nga ka bashku interesi, edhe puna interesi, ajo e përbashkët që e kemë, na jemë shumë transparent.